Weiter, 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 weiter. Oh, let's go. Go, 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 guys, go. Ta nuba, ja no boš, mit geht ne vanim. Okay, bro, cool, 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 to the knee. Clip, clip, clip. Hey, am besten mësh redyshin e konvojta e komit një. Ja fut çaj, është fut çaj. Vëç kumprish, sa os kompo, vëç kumprish. A keni vendet, a keni vendet. Ja, kët kanë deka. Unë kam. Kurë, e, për në të ishme po 8-4 vetë atë na LMG, e kitë 500 blu, 400 blu, ma. I kina drifa. Nuk bala, u dollë, që nko. Edhe e bën e revive atë mutën të e mi për një. Nëse e bën e revive, e rëvë në natë, e rëvë në natë. E, ta bëjë së klipë, se, kështë të plakë.